Bismillahirrahmanirrahim. Sjellja ndaj kafshëve. Islami si fe fisnike dhe humane përcakton edhe sjelljen e njeriu ndaj qenieve të tjera të gjalla, të cilat gjenden dhe jetojnë në rrethin e tij. Mësimi islam ndalon mundimin dhe shfarosin e kafshëve, posaçërisht është ndaluar djegja e kafshëve, po ashtu është ndaluar grindja e kafshëve, nxitja e luftës dhe zënkes ndërmjet tyre e tjerë. Muhamedi alayhis salam na tërheq vërejtjen për këtë dhe thotë: "Jini të mëshirshëm ndaj të gjitha krijesave që jetojnë në tokë, andaj do të kenë mëshirë ndaj jush krejt ato që gjenden në qiell." Pejgamberi alayhis salam tregon rastin e një gruaje të përdal e cila kishte marrë nallën e saj dhe kishte dhënë me pi ujë qenit që ishte afru pranë një grope dhe ishte gati sa duke ngordhur, mirë pa ajo grua kishte dhënë për të pi me nallën e saj, ishte zgjatur te pusi, kishte mushur dhe ja kishte dhënë pra këpucën me ujë për të pirë qeni. Dhe në ditën e gjykimit me lajket e marrin për ta vendosur në xhehenem dhe Allahu i ndalon dhe thot se ajo grua ka bërë një vepër për hir të fytyrës time, për hir të madhërisë time dhe mëshira ime ka te kalu hidhrimin tim, andaj merreni vendoseni në xhenet. Pra ajo fitoi xhenetin sepse bëri pra sjellje të mirë ndaj kafshëve. Po ashtu është edhe rasti tjetër ku një grua i kishte lënë brenda kotelet macet, duke mos i lënë të ushqejnë as me kandrat e tokës, dhe si shkakja e saj kishte hyrë në xhehenem sepse kishte hinë gjuna me ato mace. Pejgamberi alayhis salam na mësonte që të kujdesemi ndaj kafshëve dhe tregonte se është biles e ndaluar, është haram që ta godasësh kafshën në fytyrë, hajvanin. Pra është ndaluar ta godasësh në fytyrë, për shembull kalin ose macën ose. Pra kafshët nuk bën ti maltretojmë ose të sillemi keq ndaj tyre, sepse dha ato Allahu i ka krijuar dhe ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm se i kemi amanet dhe duhet të sillemi në mënyrë bamirëse ndaj tyre, sepse ne nëse i ushqejmë ato dhe kujdesemi për ato kafshë, po dyshim që Allahu do të na jep të mira për kujdesin që kemi ndaj kafshëve, por edhe ndaj njerëzve.